Pozicioni i Zotit Berisha cili është në këtë situatë? Nuk di t'ju them, sepse nuk kam pas diskutim me Zotin Berisha, do të më bëkoj, s'kam pas diskutim me të raport me të çështje që kur do të thënë Zotin Berisha s'ka ardhur në grupin parlamentar. Por unë besoj që këtu nuk kemi thjesht për dëgjuar çfarë thot Berisha apo çfarë thot mediu e tjerë. Është për gjetur atë që është racionale. Nuk mendoj që do të thënë vetëm duhet shikojmë gjithmonë me sy se dikush tjetër do bëj diçka. Mendoj që gjithë secili deputet ka aftësinë sot për të bërë një analizë minimale në bazë një deduksioni të historisë politike të kësaj opozite, të gabime që ka bërë dhe të asaj çka duhet bëj. Më lejo të them diçka, Mirela. Ajo që ka ndodhur këto kohë, ka qenë një zhvillim pozitiv për opozitën. Pse? Bashkimi i opozitës e ka faktorizuar politikisht më shumë opozitën, dakor? E ka faktorizuar në raportet parlamentare, politike, ndërkombëtare, po e ka faktorizuar sidomos raportet me qytetarët, nëse do kemi parasysh protestën 20 shkurtit. Por ne nuk duhet i shikojmë këto si momente. Prandaj them që ka nevojë për një agjend të qartë parlamentar dhe një agjend të qartë politike. Veprohet në aktivitetin parlamentar, po veprohet edhe në aktivitetin politik, në marrëdhënien opozitare dhe në marrëdhënien me njerëzit. Pra nëse patëm një bashkim të grupeve parlamentare të PD-s, kishim një rrugë për të bashkuar opozitën, kjo duhet të vazhdojë pas një lloj paragjykimi. Amnistohet Berisha apo po menjanohet përfundimisht? Nëse arrihet një raport me majorancën. Shiko, kjo e dyta menjanimi, unë nuk mendoj që do thënë mund ta diskutojmë për faktin, sepse dihet që një pjesë dihet se ju ndërkombëtarët në lojë, se ka shumë. Po kjo është një histori që nuk është e sotme, do thënë unë mendoj që edhe sikur të mos dua unë të ketë Zë Berisha apo dikush tjetër e tjerë, një pjesë e deputetëve padyshim që kanë diskutime dhe konsultime të vazhdueshme me të. Dhe unë nuk mendoj që pesha don ka të bëj me faktin se ku je. Pesha ka të bëj me atë që ka thua dhe me atë që ka të besojnë njerëzit. Dhe në këtë pikpamje unë mendoj që opozita sot ka nevojë për çdo lloj faktori politik të rëndësishëm, e kam thënë herë tjera. Don faktor të rëndësishëm janë Partia e Lirisë, faktor të rëndësishëm janë dhe subjektet e tjera, dhe subjektet e reja që duan të bëjnë jetën opozitare për të ndryshuar këtë lloj realiteti. Pra të gjithë këta faktor, por sidomos ne që jemi prej kohësh në politikën opozitare, kemi një detyrë që jo vetëm të kontribuojmë, por të sjellim e të japim mundësi një gjeneratë të re për të ecur përpara. Dhe unë e kam parë me pozitivitet dhe në qendrim Zotit Berisha që ne duam të ndërtojmë një qeverisje me njerëz të rinj. Pra janë disa një sinjale të cilat besoj janë pozitive për hapjen e Partisë Demokratike në radhë parë dhe për hapjen e opozitës. Pyetja e fundit, Zoti Basha, duhet të jetë pjesë e këtij spektri të gjërë që thatë? Asnjë nuk duhet përjashtuar për gjykimin tim. Sepse çdo vot e opozitës e cila nuk kthehet mandat, por cënon mandatet e opozitës, është problem. Dhe në këtë pikpamje unë mendoj edhe për një arsye tjetër. Zoti Basha sot ka 10 deputet. Dhe do të thonë çdo për të hequr mundësinë e marrëveshjeve të njëanshme, po të ecë gjithmonë me kriterin e dyshimit, duhet patjetër të jemi ne të tjerë gjithë bashkë. Prandaj thash që është shumë e rëndësishme jo se sa pëlqejmë apo nuk pëlqejmë njëri tjetrit. Do të thonë të paktën raportet e mia me bashkën kanë qenë gjithmonë që unë jam përpjekur t'i them atë bindje që kam. Do të thonë edhe nuk e kam parë të vështirë për të diskutuar. Ka njerëz të cilët e kanë pas gjithmonë idhull Bashën dhe do të thonë e kanë dëgjuar në mënyrë të verbër dhe sot janë kundër Bashës. Kto janë fenomene normale politike. Por unë nuk përjashtoj asnjë, do të thonë as Bashën, as Ali Bejën, as deputetët e tjerë, as çdo faktor politik opozitar, shumë e rëndësishme. Ndoshta nuk mund të arrim në një koalicion për bashkët elektoral, kjo është tjetër gjë. Po marrëdhënia politike opozitare dhe marrëdhënia elektorale janë gjëra të ndryshme, nuk janë gjithmonë e njëjta gjë. Me qartë, ju falenderoj shumë, Zoti Mediu, është gjithmonë kënaqësi të bisedosh me ju, isha me Zotin Fatmir Mediu, kryetari i Partisë Republikane.